Përshëndetje miq, mirë se u takuam në vëmendje të ri. Siç e shihni edhe nga titra, tema e sotme titullohet Krijimi i një projekti në Visual Basic. Në këtë mësim do merren konceptet fillestare, hapat e parë për krijimin e një projekti dhe një programi në gjuhën e programimit Visual Basic, por ky program ndërtohet edhe nga ana grafike. Pra, ne do ndërtojmë nëpërmjet një ideje, siç kemi për shembull kompanjën e caktuar Visual Studio, ne do krijojmë një projekt, pra një program të caktuar, grafik, i cili do të sillet sipas programimit që neve do bëjmë. Pa unë përkohë le të vazhdojmë. Përmbajtja e kursit pra do konsistoj pikërisht në këto pika, në situatën përgatitore, në rezultatet e të nxënit, në fjalët kyçe, njohuritë e reja, veprimtari. Ky mësim, siç e dim, është i bazuar në kurrikulumin e gjimnazit për lëndën TIK 11, TIK 11 votimet i dartë. Situatë përgatitore, vëzhgo komandat e tabit File, kliko komandën New Project, shi, diskuto rreth opsioneve që shfaqen në dritaren dialoguese në me të njëjtin emër. Atëherë, siç e kemi thënë, dhe në disa mësimet e kaluara, ne kemi thënë që të gjitha programet IDE kanë menu dhe tabe, komandat të ngjashme, dhe me programet e tjera, aplikacionet e tjera që neve kemi mësuar për shumë paketës Office, me Wordin, me Excelin, një menu apo një tab i ngjashme me to, që ka komandat të ngjashme, shpikërish tabi File. Për këtë ta shikojmë më vonë, do ta shohim më vonë në praktikë. Rezultatet e të nxënit, në rezultatet e të nxënit do të përfshijnë ato tre rezultate, pra krijon nxënësi në fund të këtij kursi do të jetë i aftë të krijojë një skedar në Visual Basic, pra krijon skedarin e parë në Visual Basic, e dyta një element të dritares dialoguze New Project dhe e treta një element të kontrollit në Form. Këto janë tre rezultatet të arritjes. Në fjalët kyçe, dy janë fjalët kyçe që do të përmendem më shumë, janë New Project dhe Form. Forma ose form në anglisht. Përsa i përket zhvillimit njohurive të reja, mësimi do të bazohet në këto tre elementë si më poshtë, elementi dritares dialoguese, pra elementi dritares New Project, ku neve krijojmë projektin e ri, së dyti do krijojmë një aplikacion në Visual Basic, pra krijimi një aplikacion në Visual Basic, dhe treta, elementi kontrollit në form. Në qoftë se e zavrojnë mirë të tre elementë, atëherë ky kurs themi se është i ezoruar dhe është i zhvilluar më së miri. Pa humbur kohë, le të kalojmë pikërisht në zhvillimin praktik këtë tyre që sapo tham. Në faktikisht kjo temë është kryesisht praktike. Atëherë kalojmë për këtë arsye ne do hapim programin Visual Studio Community 2015, klikoj në ikonën Visual Studio 2015, një version më të avancuar se i 2010-s. Nuk ka rëndësi kemi thënë në fillim versioni, rëndësishme është që të jesh mjaft i aftë në të dish gjuhën e programimit Visual Basic dhe të dish punosh me këtë program. Pak a shumë mënyra e veprimit dhe është e njëjtë dhe janë po ato komanda me përjashtim se në Visual Studio Basic 2015 në mund kemi disa efekte më shumë dhe disa opcione plus, por gjithsesi logjika e punës është e njëjtë. Presim derisa të ngarkohet. Pra, u ngarkua dhe programi Visual Studio. Atëherë, siç e shohim, në këtë program ne kemi disa menu. Presim dhe pak ngarkohet. Pra, është hapur ky program, po ta vëmë re, këtu kemi në kryefare kemi emrin e programit, kemi disa menu, file, edit, view, debug, team, tools, test, analyze, window dhe help. Se cila nga këto menu ka funksionin e vetë, të shpjeguara këto
të përmendura këto më sakt edhe në mësimin e kaluar. Në krahun e majt, në zonën start page, pra Visual Studio, këtu start, këtu kemi disa komanda si new project, open from source control, si dhe recent, janë pikërisht aplikacionet e hapura për herë të fundit, të punuar, të zhvilluar në këtë program dhe të hapura këto për herë të fundit. Këtu ne mund të kemi gjithashtu të rejat për këtë program në internet, pra news, mund të klikojmë në këtë link dhe të marrim të rejat, pikërisht për Visual Studio, pra, dhe këtu kemi dritaren Solution Explorer. Atëherë, po të shkoj pikërisht në butonin e në menu në file, klikoj të menuja file, në menu në file, po të vëmrej, ne kemi disa komanda të cilat janë shumë të ngjashme me komandat në dhe në programe tjera aplikative, për shumë new për të kryuar, skedar të rinj, projekte të reja. Po të hapë menu new, tu kemi këto opcione, project, website, team project, file, e këshu me radhë, open, për të hapë pikërish projekte të punuara më përpara, kemi komanda close solution, save all, resend files, pra disa komanda shumë të ngjashme me komandat e më pashme. Atëherë, shkojmë pikërisht te butoni new, te new project, klikoj pikërisht te project. Pra ne kishim një ndër pikat kryesore të mësimit që të shifet menuja, pra situata përgatitore të shifet pikërisht menuja file. Dhe po të klikojmë të komanda new file, new project, ne vjen atë një dritare. Një dritare mjaft e njohur, dritarja new project. Në këtë dritare, në krahun e majt, ne kemi pikërisht gjuhët, ne mund të zgjedhim gjuhët e programimit me cilat neve do punojmë në këtë. Në rastin tonë, ne zgjedhim Visual Basic. Në të djathtë, ne kemi pikërisht disa opsione që kanë bëjmë se me çfarë mjedise do punojmë në gjuhën e programimit, kemi zgjedhur Visual Basic, në rastin tonë ne do punojmë në Windows Form Application. Windows Form Application. Më poshtë, ne kemi tre opsione, Name, Location dhe Solution Name. Te Name, vendosim pikërisht emrin e skedarit, emrin e programit. Për shembull, unë mund të krijoj një aplikacion, aplikacioni im i parë mund të titulloj si përfaqja e katrorit, për shembull, do krijoj një program llogaritës, si do llogaritë si përfaqen e katrorit me brinjë të caktuar A, ku brinjën e fusim për çdo vlerë të brinjës e fusim nga tastiera. Atëherë, këtu mund të titulloja për shembull Syprina e katrorit. Syprina katrorit, po e bëj bashk, Syprina katrorit. Por, mund të sjelloja emrin më shumë, Syprina katrorit, APP1, aplikacion, pra APP1, mund të bëja. Në location, në krahun e gjatë e butoni browse, zgjedhim lokacionin, se ku do të ruajmë pikërisht këtë projekt. Po të shkoj të browse, po të klikoj të browse, do kontrolloj pikërisht për një lokacion se ku ta rezervoj pikërisht këtë projekt. Në rastin ton, unë jam në desktop, mund të kontrolloj në desktop, në këtë ikon, në këtë folder që kam personalizuar me këtë ikon, ku kam shkruetur emrin programe në Visual Basic, pikërisht e ruaj skedarin në këtë folder. Ja dopjo klik të kjo, kthehemi mbrapsht, ose selektoj pikërisht folderin, select folder, dhe në këtë mënyrë, lokacionin ku do ta rezervoj pikërisht projektin tim, do jetë në programe Visual Basic në desktop, në kompjuterin tim. Pasi kam bërë këtë gjë, në solution name-in kemi pikërisht emrin e aplikacionit ton, japim OK. Në krahun e djathtë, po të vëmre, type, kemi tipin e projektit, tipi me antilin, me tipi ku do punohet pikërisht ky projekt, ky program do të jetë pikërisht në gjuhën e programimit Visual Basic, pra type është Visual Basic. Pra a project for creating an application with a Windows user interface. Japim OK.
për esim pak desa dhe kryohet ky projekt e ri, pra program i ri. Pra është hapur pikërishë, është hapur programi, është kryua projekti, vëmbre që këtu kemi form 1, form 1, pra form 1, mund të ndryshoj pikërish dimensionet e kësaj forme, mund të ndryshoj pikërish dimensionet e kësaj forme, mund të ndryshoj gjatësin, gjersin, pra në këtë mënyrë kanë kryuar një formular. Po ta vëmbre në kraun majtas, kemi pikërish toolboxet, toolbox, po të klikojte toolbox, vëmbre që këtu kemi të ndarë në kategori të gjitha komandat, të gjitha komandat, përsa dhe butonat, grafik që neve do na duhen për të realizuar projekte tona, programe tona. Të gjitha këto komanda dhe butona janë të kategorizuara, pra në kategori të ndryshme, dhe po të shkoj pikërisht e kategoria common controls, pra common controls, atë e këtu kemi pikërisht butonat e kontrolit, komandat e kontrolit. Kundër to mund përmendim pointerat, shënjusin, pra butonat, një checkbox, pra një kutiz kontroluse, radio buton rrëhën ton, këtu kemi një checkit list box, pra lista kontroluse rënëse, combo box, lista rënëse combo box, date time picker, label, list box, list view, e këshu me rrath, të gjitha këto janë pikërish kanë bëjnë me butona dhe komanda cila neve do na duen për butona dhe komandat cila neve do na duen për të ndërtuar programe tona dhe të tyre ndryshme në programe tona. Në kraun e tjast, si që kemi përmendur dhe mësimin e kaluar, kemi dy të shfaqura, pra kemi të shfaqura dy dritare, Solution Explorer dhe Properties. Solution Explorer dhe Properties. Të cilat to mund t'i le ose të dukshme në pamjen e punës, kjo gjë realizohet pikërisht në minutë. Shemë, këtu të menuja view, ne mund të lem të dukshme ose jo pikërisht, mund të lem të dukshme ose jo pikërisht këto dritare. Dritaret, tre dritaret kryesore. Ja, Properties Windows, për shembull, me F4, po klikoj te Properties. Heqim Properties, shkojmë edhe një herë te menuja View, shkoj te Properties Windows F4 dhe në këtë mënyrë më shfaq pikërisht dritaren Properties. Heqim përsëri dritaren Properties, shkoj edhe një herë te menuja View dhe Properties Windows ose me F4 nga ta stjera. Toolbox, Solution Explorer, Properties. Këto janë tre dritaret kryesore, të cilat neve do na duhet të punojmë në programin ton. Në Solution Explorer është fare qartë, këtu kanë të renditura pikërisht të gjitha formularët, të gjithë format, referencat e aplikacionit tim që titullohet si prina katrori APP1. Dersa projekti ynë, Solution ka këtë emër në solution, pra syprina katrori APP1. Besoj se jam i qartë, po të shkoj për shemb të form 1.vb dhe hap të menu, ne kemi pikërish form 1. Po të shkojmë të referencë, kemi pikërish të sistemi referimi, pra në këtu kemi të gjithë përbërën në projekte ton, aplikacionit ton. Shkojmë pikërish të form 1, pra, shkojmë pikërisht e form 1, mjafton të klikoj pikërisht e kjo forma 1, neve thamë dhe të forma 1, unë mund të ndryshoja pikërisht këtë emrin e form 1, kjo gjë realizohet në properties. Atëherë shkoj në form 1, shkoj në properties, dhe këtu, si emër formulari, unë do të vendos pikërisht një emër që unë dua, dhe ku kemi tekst form 1, e fshi form 1, në vetin tekst, në vetin tekst, pasi kemi përzgjedhur formën 1, e fshi tekstin dhe mund të shkruaj këtë emër, syprina e katrorit. Syprina e katrorit. Po të klikoj në një vend tjetër, vëmbre që forma jon mori pikërisht këtë emër, syprina e katrorit. Atëherë do ndërtoj një aplikacion fare thjesht, cili do jetë ky aplikacion, aplikacioni që do ndërtoj të mbështetet pikërisht me llogaritjen e syprinës së katrorit.
llogaritën automatike të suprimës së katrorit për çdo brinj A që neve për vlerën e çdo brinje A të tij që neve fusim nga tastiera. Gjë e parë që do bëj, do të ndërtoj pikërisht aplikacion nga ana grafike. Shkoj pikërisht në toolbox, zgjedhim opsionin opsionin label, çfarë janë labels? Ktu kemi të kam controls, tek komandat e kontrollit, un më të zakonshme, pra un këtu kam shumë kam disa mjete, butona, po ndërmet për dërshmit, kryesisht janë labels dhe text boxet apo labels text, apo butonat. Këto janë kryesisht më të përdorshmet, por në varësit programe që më ndërtoj se tira në këto më tjetë e bleshme. Ate e zgjedh pikërisht një label. Syprina e katrorit. Klikoj, ose jap do pjë klik ose klikoj diku këtu, këtë label unë në properties do bëj pikërisht formatimet e saj, do ta emërtoj pikërisht këtë label, këtë etiket, dhe do shkoj pikërisht tek në zonën properties. Në properties mund ndryshoj emrin e etiketës, për shembull këtu thot label 1, o mund të them etiketa 1, etiketa 1. Po i bëjmë të vogla më mirë. Ndërsa në pra në zonën e design, unë ndryshoj emrin e këtij cilin emër të referojmë kësaj etikete, pikërisht me emrin etiketa 1. Gjithashtu, në layout për shembull auto size, e ndryshoj auto size nga true e bëj false në mënyrë që mos e kemi ndryshim automatik të madhësisë të labelsi, por ajo do të varet pikërisht në mënyrë manuale, si do të veproj unë tani. Si emërtim, si përmbajtje të ti kësa etikete, nga label 1, unë do të shkruaj syprina e katrorit, edhe kjo do të ishe me të mëdha, faktikisht tani, e mbjet do ishe me të mëdha, syprina e katrorit, pas i kam bërte gjë, me një ndryshoj përmbajtja, mund të bëj formatimet të tjera më të shpejta, të tila si që janë për shëmullë background color, po zgjedh një ngjyrë në custom, mund të zgjedh një ngjyrë sfondi për shëmullë të bardhë, ndërsa të border style, po e lë pa kontur, pra none, po e lë, ndërsa të font, mund të ndryshoj pak formatimin e shkrimit, do të bëj shkrimin pak më të madh, me një ngjyrë tjetër, presim pak dhe shtatë hape dritare e formatimit font, po, atë e në font, pikërish unë këtu do të zgjetha Microsoft në sarif, ajo loj shkrimit, regular, pala, bold, mund të zgjedh shkrimin, ndërsa përsa i përket masis shkrimit, po e lë 20 ose 24. Regular 24, jo bold, po regular 24. Japim OK, syprina e katrorit. Pra kemi një etiket, por përsëri nuk është e formatuar ashtu si duhet unë, atëherë shkojmë përsëri në foreground color, zgjedh dhe një ngjyrë shkrimi, për shembull, po zgjedh këtë ngjyrë, jeshile. Përsa i përket text line do të zgjedh text line, do të zgjedh pikërisht në qëndër, dhe këtu them se kam formatuar pikërisht këtë etiketë. Besoj se kam jam i qartë, pra kam formatuar këtë etiketë. Këto janë disa metodat të shpejta të formatimit të kësaj etikete, shkoj përsëri në toolbox, këtu do zgjedh një përsëri një label tjetër. Label 1, te label 1 këtu do veproja me të njëjtën mënyrë. Por tekstin do shkruaja syprina e katrorit, tu do shkruaja brinja e katrorit, ose fut brinjën e katrorit, do mund thoshja fut brinjën e katrorit.
Së përmbajtje të kësaj, po i bë më mirë me të vogla, më qenë se kemi një tip fjalie, fut, brinje në katrorit. Po, me njerë, edhe këtu mund të veproja përsëri me njëtët formatime, me formatime të fut brinjën e katrorit, shkrimin për e lë 14, ok, besoj se është e qartë, kshu për e lë këte, nuk për e formatoj ndryshe, mund të ndryshoja dhe background color, këtu do thosha etiketa 2. Pra, të nejmë, në rrasin të nuk në duhet thjesht për e mërtim, por të jemi etiketa 2. Etiketa 1, etiketa 2, fut brinjën e katrorit me përmbajtje, dhe përsa i përket backgroundit, mund të zgjidha këtë background me ngjyrë të bardhë, për e zgjidhe këtë. Besoj se jam i qartë, pas i kam bërë të gjë, këtë të ta kopjoj për sëri, që mos të bëjt një të ngjë, fut brinjën e katrorit, e selektoj, klikoj me butonet djath, copy, klikoj në even bosh, paste. Unë kam njëtën etiket, Visual Basic në afron mundësi të parakitjes e mi në design, pikërisht të aplikacionit, fut brinjën e katrorit, do jetë shëndu ishe diku këtu. Ate, fut brinjën e katrorit 2, të etiketa 2, këtu të një të ndryshoja, tu do thosha Cyprina. Cyprina. E katrorit, Cyprina e katrorit, barës, dhe këto janë dhe tani përsa i përket formatimeve që kam bërë. Të fut brinjën e katrorit, këtu në kratë djathë saj, do vendos pikërisht një text box, shkoj në toolbox, zgjedh një text box, për shembull po zgjedh një text box, doble klik mund t'ja, textboxi duhet i shfaqur diku, e marë, e qoj diku këtu. Textboxin, që të kemi një paraqitje më të mirë, në textbox edhe këtu mund bëja disa formatime, përsa i përket formativeve në textboxi, do të vendosja emrin textbox, name, do thoshja fut, brin, katrori, fut, brin, katrori. Përsa i përket masisë shkrimit, po zgjedh një masisë shkrimi 14, edhe këtu, japim OK, e pozicionoj pak në mënyrë të tillë, po, diku të tillë. Gjithashtu, mund të textbox, pra përsa i përket përmbajtës e thaj në text nuk do ta lë bosh, ja ku e kemi, text line do ta lë në qëndër, center, përmbajtjen mund të vendosja një foreground color, të vendosja një me ngjyrë edhe këtu, një ngjyrë till, i themi tu, till, ndërsa background color, mund të zgjidhja një ngjyrë. Shkojmë të custom, zgjidhim një ngjyrë të tillë. Besoj se jam i qartë. Atë e, pasi kam bërë të gjë, e marrim të text box, japim copy, dhe paste. Dhe një, text box, japim copy, shkojnë t'i ku më poshtë, paste. Kam kopiuar të text box, këtu të një të ndryshoj emrin, këtu dë ishe Cyprina katrorit, kemi të njëtin text box, tu dë thoshim name të nga text box një, me qënë se neve e kopiuar, të vendosim këtu Cyprina,
4 orit. Formatimet janë po ato si që kemi thënë, pra këtu kemi dizenjuar në një mënyrë të shpejt pikërisht aplikacion ton të thjesht. Atëherë, me qënë se jemi në këtë program, shklikoj dhe njërë të textboxi i parë, shikoj emrin e ti, footbrin 4 orit. Po, jemi të qarë. Atëherë, si dhe veproj, pikërisht shklikoj të textboxi i fundit që ishe suprina 4 orit. Jap dopjo klik. Jap dopjo klik, eve kalojmë nga një mjedis, mjedisi design, ndërtimit grafik të aplikacionit të dhe formatimit grafik, në pjesën e branqën e ti, pra kalëm në kodin burimor, pra në kod window, në dritarën e kodit të ti programi. Unë këtu të një të ndërtoj programin që a i të jetë funksional si pas kërkesës që unë kërkoj. Shumë bukur atëherë, këtu gjë e parë që të bëj, në sinë të gjithë programimi, gjë e parë që të bëj, unë të deklaroj ato që quhen variabla. Variabla do t'i përshtas pikërisht me këto objekte që neve krijuam. Atëherë, dim, li gjitho variabla deklarohet me fjallën kyqe dim, dim, me fjallën kyqe dim në Visual Basic, deklaroj dy variabla, po e titulloj brinja A, ose A, të thoshja, presje, dhe syprina S. Si me tip double. Me tip double. Edhe double. Pas i kam bërë. Dhe gja. Për kaloj pak më poshtë që ta keni më të qartë. Po, edhe double. Pas i kam bërë këtë gjë. Gjatë tjetër që unë dhe bëj, do të përshtas pikërisht këto dë variable që unë deklarova, do t'i përshtas pikërisht me objektet që kam krijuar. Atëherë, mund të thosha shumë mirë që. Atëherë, brinja A, barës. Brinja A dhe t'ishe e barabar, shkojmë në formë një vëbë. Ku dhe vendosej brinja A, klikoj pikërisht e textbox i parë, në këtë textbox. Do zgjedh, të sho emrin. Që emri vura, futje brinjë 4 orit. E markë të, jap kopi. Shkoj pikërish në form një pikë vëbë, të të rëllë vë, fut brinë 4 ori. Pikë, nuk duhet harruar kjo, pikë tekst, për faktin e thjesht, sepse ne kemë një tekst box. Besoj se jam i qartë për këtë gjë, ne mund të thoshim të të një seja, si për faqja, se do dilte barabart me A që shumëzon A. A që shumëzon A. Enter, pas e kam logaritur si përfaqen, edhe saja dhe aja janë të tipi double, numra real, mund fusim qëfar do loj gjere dhe vlerë do meret qëfar do loj, qëfar do loj numri dhe vlerë do meret qëfar do loj numri. Gjithashtu, rezultati do meret qëfar do loj numri, pas e kam bërë të gjë, unë veta një etiketën, cilën etiket, këta etiket që kam kryuar, textboxin e dytë në etiketën syprin në 4 orit barës, në këta etiket, unë tani do logaris rezultatin, do të barazoj. Cila ishte emri kësaj i këti textboxit, të ishe pikërish syprina 4 orit. Atëherë, japëm kopi, shkoj pikërish në form 1.vp, të gjithë skedarët të ndërtuar në gjunë, të gjitha programët të ndërtuar në gjunë programuese Visual Basic, të gjitha skedarë, pikërish do kemë përpashesën .vp, emri skedarë dhe përpashesa .vp. Ctrl-v, syprina e 4 orit, të ishte, e barabart, pra syprina e 4 orit pik tekst, në fani, syprina e 4 orit pik tekst, e cila shpesher në njerë dhe edhe zhvizusit më të aft e harrojnë të gjë, atër, syprina e 4 orit pik tekst, do t'ishte e barabart me vetë rezultatin se. Enter, dhe në këtë mënyrë, unë them se kam baruar të aplikacion. Pas i kam bërë këtë gjë, i atë save all për zonë ndryshim që kam bërë, save all për të ndryshim që kam bërë, mund shkojmë të form 1.vb, të form 1.vb, nuk ka rëndësi se ku shkojmë, kudo që të jemi, po të klikoj të butoni start për të ekzekutuar të program. Presim pak dërsa filloj punët të programit ekzekutuar, qëpëse nuk kam e i gabim, to filloj të ekzekutohet programin. Në rrasë të kundërt, programin do në njoftoj për një error.
Pra, ne na u ekzekutua këj program, ja ku është forma jon, po, syprina e 4 orit, pra kjo është forma jon, syprina e 4 orit, fut brinjen e 4 orit, për shemë, po fusim brinjen 4. Po të klikoj tani të syprina e 4 orit, kjo kutiz, pra, e provojmë dhe njerë, 12 bje fjalla, klikojmë këtu, nuk në shfaqet asë një rezultat. Cila është kjo arsye pse nuk shfaqet një rezultat? Është fare qartë, sepse kemi dy text box. Këtu në fakt nuk duhet ishe një text box, po duhet ishe një etiket tjetër, për të shfaqur rezultati. Atëherë, e korrigjojmë letësish këtë program, ne do ndryshojmë anën grafike, se anën e programit vetë, në kod nuk do të ndryshojmë, do të lënë më shumë siç është, kështu të jetë. Do ndryshojmë vetëm anën grafike. Për ndryshuar anën grafike nuk është në një vështirësi, klikojmë pikërisht te ky buton. Pra, te butoni text box i dytë, që ishte syprina 4 orë, e heqim të text box me delete. Dhe këtu do krijojmë mund të marr një label tjetër. Për shembull, mund të merr pikërisht labelin 2 që kisha kryuar, ja copy, paste për sëri, e marim, dhe në ndryshoj pikërish për mbajtjen, dhe formatimin e këti label, e formatoj ndryshe tani, pikërish, pra kam të label, të ndryshoj të gjithë elementët, shkoj pikërisht e layout, autosize do të lëm false, në mënyrë që të kemë mundësi manipulimi manual, me të, ja, pa e lëkë shu, në mënyrë të tiju, shkoj dhe të kë emri, emri e këti labeli do të vendosë pikërisht si pas asa që kemi përdorë pikërisht në program, pra syprina 4 ori, cetera, lëtëse, shkoj pikërisht në formë 1.vb design, atëherë te tekst e heqim syprinë 4 orë, ta lë bosh, sepse aty do shfaqet rezultat, ndërsa te name nga label 2 do vendos pikërisht emrin që kisha vendosur, syprina 4 orë. Besoj se më qartë, këtu mund të ndryshoj edhe për sa i përket pozicionimit të tekstit, text line, do ta lë pikërisht në qendër. Te text line, jo top left, por në qendër dhe shkrimi që do të na shfaqet pikërisht në këtu, do të jetë ky shkrim do të jetë me një ngjyrë të caktuar në rastin tonë, unë do marr një ngjyrë një madhësi dhe një ngjyrë caktuar, për shembull unë do marr madhësinë 20, do jetë 20 rezultati që do shfaqet. Dhe për sa i përket shkrimit që do shfaqet, ngjyra e tij do jetë pikërisht me një ngjyrë blu, jeshile mund ta marr, ka rëndësi, po e marr jeshile e shumë errët. Dhe backgroundin të ndryshoj dhe backgroundin, për shembull backgroundin po e marr të tillë. Besoj se jam i qartë. Atëherë pasi kam bërë këtë gjë, mi sfondin për ndryshoj pak, tjetë më i shupa e shfaqë sfondit me një lajmën, limon të verë, dhe pasi kam bërë të gjitha këto manipulime, kodin në VB nuk e kam ndryshuar. Them se tani programi do të funksionoj, ekzekutojmë dhe njerë, e nuk ndryshuam kodin, ne ndryshuam pikërisht dizajnin, pra shtuam hoqim atë objekt që kishim textbox, në textbox, a i shërbende si input në fusja element, nuk mund të afishoja në label, në rrasin tonë do përdor një label për të afishuar, elementin i tipit pik tekst. Dalim të ky aplikacion, të kjo dritare, edhe këtu vendosim disa
shifra, 4, bie fjalla, 3 kojmë tek. Labeli tjetër të dali 16 si përpaqe. 4.2, klikojmë 17.64. Po të vendos një shifër tjetër 125, klikojmë të dali 15.625 si përpaqe. Po të klikojmë të 34 presje 5, klikojmë 1190.25. Qëfar do le shifër që ne të vendosim në text boxin, pra tek footbrinjën e katrojnë në brinjë, ne do dalë një si përpaqe. Programi dhe aplikacioni funksionon më së miri, pra funksionon një zakonisht mirë, një aplikacion i si eshtë, por që mjaft konceptual. Ky ishtë aplikacion i par i ndërtuar në gjuhën e programimit, në playlist, pra, i cili është një shembull tipik, se si mund të kryosh aplikacionet, si mund të dizenjosh ato. Ky është aplikacion i si eshtë për shembull, por ne mund kryojmë aplikacionet dhe më të ndërlikuar. Atëherë, shkojmë tek prezantimi. Pra, ne kemi krijuar një projekt, ndoqëm të gjitha hapat e këti projekti, pra shpjegojmë elementet dritare dialoguse të New Project, krijuam një aplikacion në Visual Basic dhe pam disa element kontrole në formular. Tek veprimtarit, do keni parasysh dy pika. E para do kryoni një formë emrin forma ime, dhe nga toolboxi vendos në formë 3 text box. Pra kutiza teksti, 3 labels, 3 etiketa dhe një buton. Besoj se kam që një qartë, përsej përket butonave, përdorimin e tyre do të shohim më mirë në orët e tjera. Është njëta mënyrë ndërtimi, vetëm se të butonat veprohet duke veprohet, zakonisht ato programohen kur kemi një ngjarje, kur ndodh një ngjarje. Besoj se kam qenë qartë në këto mësimi të dashur miq. Ky është mësimi i dytë në këtë playlist të programimit në Visual Basic. Mirë takofshi në mësimet e tjera.